Po. Po, realisht ky është Ka shumë i që shpirtëror. fuqit. Është diçka që s'e kisha menduar kurrë që mund të më ndodhë. Edhe nëse do të kisha një banor. Ço pak zemra. Ajde na çmene. Ço u lëviz. Ajde afro. Na çmene. Na çmene. Nëse do ishte, nëse do isha me një banor tjetër, edhe nëse do dilja, do thoja suksese. Paç fat. Do të jep dorën. Do kisha dhënë dorën. Edhe me Gertën po t'isha, do isha thënë suksese. Paç fat. Nëse do dilja unë, do qëndronte ajo. Po ky është... Kjo, kjo përballje titanësh është... Kjo është a unë a ti. Kjo është e tmerrshme. E tmerrshme. A thu bashkohena? Lora, po çohesh pak zemra. Please. Me këta që këto? Please. I vi mirë. Jo, vendosi mirë. Qo, më vendak mu që vendosi mirë, do t'jes, po. Merre ata se kam me ta zanë Jo, aty merre poshtë. ti. Ka ve me dorë atë? Lart, lutem e kam Jo, mos i bi këto, mos bëj bobin kokë. Leviz, se nuk du. Po çau çak, kujt i flet ashtu? Vendosi mirë. Kujt i flet ashtu? Ty të flas. Mi edhe ashtu shapët. Kush je ti me të marrë me Jo, ti kush je ti? Ti kush je? Ti kush je? Se ti hedhën në pishinë krejt. Më të edhe unë ty. Çau. Mos bëj pra ashtu i raftë të mira i raftë. Më bë dengla këtu, dengla koti. Dëngla A e di se kam bezdi. Jo, dëngla ti bën ti. E kam bezdi, po dëngla ti bën. Jo, jo, nga bezdi atë cilën tënde. S'jam moshë tane. Është 50.